Ishte një kohë kur njerëzit besonin idealizma, ishte një kohë kur kishte besim dhe kur kishte shpresë. E kujtoj si sot, tre dekada më përpara, kur njerëzit ishin gati për të hedhur në zjarr, për të pasur më shumë liri, për të pasur më shumë mirëqenie, për të pasur më shumë demokraci. Dhe kishte prej atyre që sakrifikuan duke u bërë martirë të kombit, dhe rasti i dhe martirët e dy prillit, dëshmorët e dy prillit janë rasti më emblematik i sakrificës dhe i qëndresës një qyteti kundra një diktature të egër. Me ëndrrat e mëdha dhe me shpresat e mëdha se qyteti i tyre dhe vendi i tyre një ditë do të bëhet si gjithë Evropa. Sot, pas tre dekadash, jetojmë një moment kur shpresa është larguar nga ne, ku e vërteta është shumë larg nga ne, kur nuk ka një pluralizëm real, kur nuk ka një të majtë dhe të djathtë, kur nuk ka një qeveri dhe një opozitë, kur nuk ka drejtësi dhe ekonomi, dhe unë sot jam këto i rrethuar me familjarët, me njërën prej familjeve të dy prillit për t'i kërku ndjesë, një ndjesë të madhe, në emër të gjithëve në fakt, që pas tre dekadash ne jemi larg ëndrrave tyre, ne nuk ja kemi arritur që të kemi një ekonomi të shëndosh, nuk ja kemi arritur që të kemi shpresë për vendin tonë, demokracia është zëvendësuar me hipokrizin dhe e vërteta e drejta është zëvendësuar me korrupsionin. Pa një ndjesë të thellë dhe pa një kërkesë, një ndërgjegje e secilit prej nesh, ne nuk mund të hapim një kapitull të ri dhe ne nuk mund të ndërtojmë themelet e një shpresë për të ardhmen për qytetin ton dhe për vendin ton. Ky vend sot më shumë se kur ka nevojë për ndryshim. Edhe njëherë, unë nuk besoj se Edhe Rama, Lurzim Basha, Ilir Meta, apo Monika Kremalli, apo Shpëtimi Idrizi, apo ca emra të tjerë mund të sjellin shpresën dhe ndryshimin për vendin ton. Unë besoj se shpresën e sjellin të pa korruptuari, jo hipokritët, si që janë këto djemë dhe vajza të reja këtu mas meje dhe të gjithë moshatarët të tyre dhe gjithë ato të ri dhe të reja burra gra të ndershëm, të cilët kanë besu dikur të këndra dhe që sot e gjejnë vetin të zhgënjur dhe në të shprem. Unë mendoj se ka një ftesë për se cilin, është një ftesë për kurajo që me votën e tyre pa patur nevojë për sakrificën e jetës, dhe hedhin votën kundra një klase politike të korruptuar, që duket sikur është ndarë në tre parti, por në fakt që është si një forcë politike e ndarë në tre seksione që mendojnë vetëm se si të rinë, truin privilegjit dhe të rinë në karrigat që ato i mbajnë prej tre dekadash. Le të filloj me 25 prill dhe unë ftoj duke fillu nga qytetarët e mi, si demokrat të vërtet në shpirt, që të votojnë për Lëvizjen për ndryshim, të votojnë numër 11, që edhe njëherë të fillojmë të ndërtojmë vendin tonë, vendin tonë, qytetin tonë, kalorë në vendarë. Këtë përgjëtor, këtë është të përgjëtor i ndarë, në dy kampe, se pas pak do të vinë dhe Po, nuk besoj se janë të ndarë në fakt në dy kampe, ato një farë mënyrë janë bashkë. Janë bashkë me njëri tjetër, sigurisht që i bën shantazhe njëri tjetrit, por është çështja për koncesione, për tendra, për interesa, për karrige politike etj. Kjo ditë se nuk duhet ishte një ditë bashkimit të djathtë, sepse kanë punuar për ta përçar pa mënyrë të veçantë të djathtë. Dhe një tjetër arsye pse ka lindur kjo lëvizje e re për të rikthyr të djathtën dhe për të bashkuar në vlera dhe ndarime, dhe jo në karriga dhe në interesa. Ndoshta është kjo gjëja kryesore që na ndan prej të tjerëve, por unë besoj se kjo është kryesore. Pse shmang ceremoninë zyrtare që do të jetë pas pak dorës? Kam një ftesë. Nuk është më në kurrë asnjë gjë. Për punës. Qendroj gjërave. Kam një ftesë për të mos qenë hipokrit. Kam një ftesë për të qenë vërtet me veten e tyre. Kam një ftesë për mos shku mas germave, por për të shku mas
ndaj parimeve dhe vlerave, të cilat gjatë kësaj periudhe kanë pas një shkretim. Unë e di që nuk është të thjeshtë që them, unë e di që ka njerë skeptikë në kësaj që them, po që ka qenë o 3 dekada më të para. Ndaj dhe ka marrë do këtu për të tuar ndjesë. Dhe për t'i dhanë mundësin dhe shansin një brezitri që kryon një litere politike të mbydhin këtë transicion të mundimshëm dhe të largojnë 3 persona që janë përgjithësit kryesor së Shqipëria dhe qyteti jonë është këto. Dhe ato janë Edi Rama, Ilir Meta dhe Lëvizjes Bashkë. Pas 30 viteve ju vini vendos një kurora me lule me shetë respekti dhe nderimin gjithë atyre që dhanë jetën për këtë vend, veçanërisht katër dëshmorëve të dy prillit. Një prej tyre është xhaxha juaj, por sot edhe me një pozicion tjetër në garë për kandidate për deputete për në kuvendin e Shqipërisë. Çka mund të na thoni ose pse morët gjithë këtë iniciativë që të angazhoheni edhe politikisht? Unë mendoj që sot demokracia është një rrezik real, ashtu si 3 dekada më parë, kur gjithë qyteti i Shkodrës ngrihej kundër diktatorës, për liri dhe demokraci, pavarësisht se u shënua me vrasjen e 4 martirëve të demokracisë. Unë kam një ftesë për të gjithë qytetarët të Shkodrës që të ngrihen, pavarësisht situatës, kundër instalimit të një neo-diktature të re dhe të mbrojmë të ardhmen tonë dhe të brezave që do vinë. E një zhgënim sepse kjo ngjarje ende pas 30 vitesh nuk është zbardhur. Është e vërtetë, pavarësisht kalimit të viteve, situata nuk është përmirësuar, nuk është zbardhur ngjarja, fajtorët nuk janë dërguar përpara drejtësisë dhe për këtë fajtor mendoj që janë të gjithë partitë politike që kanë pasur pushtet gjatë këtyre 30 viteve. Sigurisht kjo është arsyeja që unë ndodhem me një forcë të re politike për të sjellë ndryshimin dhe për të luftuar për ëndrrat si që kishim 30 vite më përpara për një Shqipëri si gjithë Evropën. Faleminderit. Faleminderit.